Historia e ujorit është që në këtë muaj do të marrë si përmarje të reja emocionues, jemi shumë të motivuar, do të arrisni pasurin tuaj, pasioni është gjithashtu në këtë kohë, beqarë do të takoj një person të dashur që do të frymëzoj pasionin tuaj, të martuarit do të rritet edhe më shumë dashuria dhe do të krijoni marrëdhënie edhe më të mira akoma. Kujdes nga vendimet e nxituara, nuk është koha për të marrë vendime akoma, prandaj drejtojni energjinë tuaj në punë. Puna e palodhur do të arrijë rezultate të dobishme. Tani për tani do të kushtoni vëmendje detajeve, do të bëni detyra, do të përqendroheni në arritjen e qëllimeve tuaja. Pavarësisht nëse e kuptoni apo jo, po merrni vendime serioze në këtë kohë që do të ndikojnë në jetën tuaj edhe në vitet e ardhshme. Është një kohë ku financat, biznesi, statusi juaj martesor do të rritet. Të jeni të sigurt që kjo rrugë që po ndiqni është rruga e qëllimit tuaj. Merrni këshilla nga njerëz të mençur gjithsesi nëse keni dyshime, ose prisni derisa të shfaqet një pamje e plotë. Sigurohuni që vetvlerësimi juaj të jetë i lartë. Kujdesuni shumë për suksesin tuaj. Kujdes, tani po ndërtoni një themel financiar për jetën tuaj, edhe një themel social. Merrni kohë për ta ndërtuar mirë atë. Është koha pra për reflektim. Gjërat artistike, pushime, ndoshta udhëtime. Do të bëni pra këtë udhëtimin, ka të ngjarë të bëni këtë udhëtimin. Do të udhëtoni në një vend jashtë. Lëreni imagjinatën tuaj tani dhe kënaquni duke shijuar jetën. Kontratat e biznesit dhe ato personale do të jenë shumë të mira, sepse do të merrni përgjegjësi të tjera tashmë, pra kënaquni në këtë fazë të jetës tuaj dhe do të shijoni një fazë të mirë, pra do të jeni të ripërtërir, do zbuloni dhe talentet tuaja të fshehta, artistike ndoshta, këto art kanë të bëjnë me pikturën, zërin ose artin, ndoshta shkrimin e teksteve. Marrëdhënia juaj do t'ju ndryshojë ju në mënyrë të fuqishme, do të jetë një kohë pozitive, shërohet e shkuara, pra dhe do të hecni përpara, dikush i rëndësishëm do t'a ndryshojë krejtësisht këndvështrimin tuaj për jetën në mënyrë të pakonceptueshme. Kjo do të preki dhe marrëdhëniet personale dhe ato të biznesit, ka shumë mundësi të punoni së bashku me këtë personin. Do të lini mbrapa, pra ndoshta do të rivlerësoni shëndetin fizik, nuk do të aplikoni ato mënyrë jetese që keni bërë në të shkuarën, do të ndryshoni dietën, sepse disa situata ndoshta nuk ju kanë pëlqyer në të shkuarën, ndoshta ushqimet ose rrobat do fillojnë të ndryshojnë, stili jetesës në përgjithësi ndryshon për shumë nga ju. Nga ana tjetër, plagët emocionale të së kaluarës do t'i lini mbrapa, pra përfundimisht shërohen këto plagë emocionale të shkaktuara nga personat ndryshëm që i përkasin së shkuarës. Vendimi që do të merrni tani do të ndikojë në jetën tuaj, do të zhvendoseni në një vend të ri, do të punoni me një grup njerëzish të ri sepse do të bëni këtë investim financiar. Sido që të jetë skenari, fati luan një rol pozitiv në jetën tuaj tani, unë uroj suksesa. Unë do të them përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.